pyetja që ndrani Greku Kri. Ah, më mangë. Albios Simon Medinën. Hajde Albios. Grek. Hajt. Në këmbë. Magi! E çysh. Unë marrë këtë në shpinë tash ti çka? Ti çka të thënë? Ama Mirongën. Ama. Me Mirongën dhe zonë. Oj Kri. Magi. Hajde detyra. Po Magi. Hajde Magi. Hajde se detyra. E çam po ta shpinë për shpinë. Qëndroni ngjitur. Çam e bosh shpinë për shpinë? Shpinë për shpinë 20 minuta do të ndonë. Hajde rënë. Shpinë për shpinë. Jo, 20 minut. Mi lidh durë, qëta dhe më shpinë, e? Se me ty kam e najtë shpinë për shpinë. Që ti du... E unë me kë kam e najtë? Ti me Grekë. Me Albiosin, mërë, që me Grekë? Po, më zonë Grekë, ka dalë. Qa Grekë, mërë? Ashtu ishte të shkujtë me? Po, i të lavë. Nalë unë e dalë për borë. Qështu, ha, hestim në më. Ardit, ashtu ishte e shkujtë me, po? Po, ha, qështu shumë. Po, e shka unë shke, na sa që më gujë nuk dje, se ki të kolë. E më të e më të. Nishin i mërë që e ka nisen. E më që hanë bërë? Qa është, bravo. Unë e fulli më rëdinë që hanë bërë. Te, me arë. Ku për shkën? Në dy ku për më qënë që kjo. Hajde, për dollëm. O, dika. Bani. Hajde. Bani, shko mërë, në që tja përkroj. Dujtë të mërë. Me zhjim, me zhjim, A këna me jetë ata? A të mujnë me jetë të me rënaj këtë oa? Në kam, du të mu kam. Ku o Griko? Po po me në në të tëjtë unë. Hëtë. O mo. O mo, mo. Ku shkoni bre? Se po zilëm. Hajde të dhe izbë një, hajde në. Ska më të igore. Maria Kris. A ki Kri një më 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 Ski? Jo, ta qesë në rëni që shumë. A ne hajtë. Ajta ma në të përë. Sa Allah, sa kanë... Po të vidhe Greku. Ja, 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 ka nisë. Ja, ka nisë. Po Greku është banjo. Po valla, ja, ka nisë. Na e dalbjohës me që e të bo. A, thash. Greki deshë, të la. Hoqë, me... Sali. Hajde, e, të da. Më sot drejtë krizë, më të. Po, ku. Të të në kamë. Me, urna. Qysh? Me një kom. Qysh? Ani, hajde, me një kom. Qysh bëj me një kom? Me një kom, hajtë me një kom. Jo, përse me dy, tha, me dy, se shkujtja dhe... Me dy kom i vjenë, në një kom nalë, me më vajtë. Po, jelë me një. Që të një? Një unë letë. Qo bëj me një kom? Tjetërën, se kima letë. Tjetërën. Qile në qiti, të për qëta dhe? Po, su dhe? A, mërë o zu? Hajde. Këse? Këse? Po, se më mërë. Po, se më Mo, shumë, e, mo. Bela, po ullu një marë. Po, te i dollu një arë. Hajde, Albios. Hajde, hajde. Hes. Prit, prit. Hes, o, Albios. O, Grek, me një kom nuk shkrujtë atë. Jo, jo, me një kom, jo. O, i vëzat me një kom. Në kom, tha. Po, po, tha. Ullu. Ullu, Arun. Në kom, tha. Në kom, tha. O, Albios, shpinë, me shpinë, Albios, se pe u plujen. Në kom, tha, në kom. Jo, me një kom. Oj. Edhe mëra, pëse jash mëra vla? Po, pinë cigare këta, po. Vole të pinë. Po, pëta pëtjash. Vezën. Ofroj kratë nuk një, të italja. Oj, Prishtinje, qifteli! Gjeroni, ljojen, nëse zgjidhni i duhet. Jo, si këmë zgjidhni. Jo, që të zgjidhni i ke. Jo, të lidhna i kena. Një shkerca të këtë allakina. A, këmë dhejs? Hajde, në dhe... Ja. Jo, jo që zvodohu më së pëmaj. Hajde, këmë. Po më zëmë në ka shpej. A ma e që? Në që këmë po, bre. O, më ljo, o ljo, dha. Më i vi dorë. Shume në. Jo. Shume. Jo, se... Po, po, nale. Shume, majnës. Po shko me mëshim, të piti dorën. Në të një maj. A më beshima? A. Shume, magi, shume. Pret. O, bëjte. Pret. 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 Rëtë më bëjmë tani ma vënë, kje e zërë sigore. A, krymë. Lije së të magë, lije. Së më pishtë. Ajde. O, ti me të kje. O, ka dojë, ka dojë, bre. Që shtu e që ti. Po i romën, por dur të romën, a kretë domë për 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 për
Qëndroni në gjitë në shtëpi për shumë. Në një këmbë, në një këmbë smunë vallahi. Ku punë? Po vallahi me një këmbë. Në një këmbë. Po shalloj unë në një këmbë smoj. Ku ku? Me një këmbë. Jo vallahi me një këmbë smoj. Pse të këmbën shtol bjo, çfarë? Ço. Unë me një këmbë kena më, po mas lëvret. Rre me një këmbë. Ço ço traton. A bën me ndru komën? U thëjma. Okej. Jo vëlloj me një komë smëj. Nuk moj se... Në zëmënuaj 2 minut, pa sa më rinë me në mëndis. Jo vëlloj. Ku ku me një komë? Ty bën mëj me një komë. Rjo, grek, se për u këmi lujen. Shka të ka u që ka prave që ka më... Po dhe... Kri, a është me një komë? Po... Rjo, dhe të me një komë. Hadi, kemë është nëj. Qoj, një kompë që? Okej, mu me të njoni me dy kompë, e tjetëri pa kompë e që. Hajde, Albesh. Hajde, pa kompë. Kapu. O, jo, jo, jo. Kapu. Ja me rronë. Nëllë. Hajtu në të që. O, mu. O, ma se në krojnë! O, e të e në qikë, në qikë, o t'jollë. O, në shumë më rekrojnë! Me dy kompë, njoni me dy kompë. Dhe ty e ka të kruo të doj, hajtë. Në rigu në rinë kompë. Ullën ka rritë. Zban. A zban bulla? Dhe me dy kompë. Me një kompë. Ja, qëto s'pë mu njëri. Unë s'pë mu njëri. Te kam një e bëra. Hajde. Te me bëra? Te kam e bëra. Te kam e bëra. Hajde, Albios. O, kuku. Oj. Prit. Që të që të që të shpër që se cili me bëra, ti kam e tjetëri për mas me bëra tjetëri. Okej, kam një me bollë. Albes, ti qëto për porë, me qëto që atë. Jo, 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 që ato. Po, on e këtët nalë, të e ziti atë. Nalu, hajde, nalu. Qërti, a mënët më këtë këtë këtë? Kamera, këtë, qëknej, qëknej. Qëknej, nalë, qëknej. Njallë, njallë, njallë. Kamera, nalë, të vakë, këtu jam. Ndjallë, ndjallë. Alo. Edhe pak ndjallë. Që do është... Kësë po këtër ndjallë. Qyre këto, Elmedin? Këta të është. Elmedin, ata, jo, Elmedin, ja ku e kemaj? Ata e kam unë. Që këto, a? Ata e ke direkt. Qështë me shtonë me kësi këto? Jo, mërë se këta e dve. Knej, knej, bo. Qytë në? Tur në gjithë, mësëm të që tur në gjithë. Në të është. A, ufi. Ka dur, gjili, këpër. Në të mu vejshë. Ok. Vora. Kri, këtë këtë të lirë s'ma të vetë i ato këshyre. Të këshyre nalë të kamerë. Një kamerë është të lirë. Që? Kamerë nalë të mërë. Ato për me të televizor të këshyre. Okej, tash, shkëmi 30 sekunda ofër njënës kamerë, 30 sekunda ofër kamerës tjetës. Unë e porë. Një, dy, tri. Një, nuk muaj me një kam gëtë. Qënë me dyja të gjamë, qënë me dyja. Këra më një. Fred. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Me një koma. Hopa! Kështë të mëzu. Unë si pohopat e muaj, ka dole. Hopa, me këtë jakinë. Kjo është. Kosh të famë dhe orë njësë, kosh të famë dhe orë njësë, kosh të famë dhe orë njësë. O, mos... O, kështë që të bërë... O, shpina... O, të latë... Ardit, a më shumë një projekt flokë që tash? Monet... Prek... Ardit... Po, po që është i presë... Zdijit... A, kështë po pëtë prek i flakët... Kuku po kruat unë, a? Kuku po zërë... A, shumë... Shumë, po që e të ki, nëse mi prek, po mi prek një... Jo... Që është edhe një? Pasë që më bëgjët... Që pëse apre një... 5% budget e vitën nëse pipajnë që ashtu flokë, veshme pipajnë mirë. Jo, mësë smërë. Jo, se... Së të kam beqë i kurët, kur të kumë me.
Kemo ta. Vesh na shkojnë vet. Kot. Ai përshëm çfarë të bëj kjo çështë? Mos gabon. Ti prek dambe për ashtu rosh. Mos gabon rrezikon. Jo, mos rrezikon. Me rrezikon. A të Te kamera tjera? Te kamera, Peter. Hata, hata. Hoppa, hoppa. Qulejnë të fakt të pandi, të pjende. Hoppa. O, kërë për ndë u gëtë, ha? Apo e të këto bëjë që më kom, apo e të më kom në malja? Po. Në shë shbirë dhe neve të më kom në hartë. Smojli. A me levrita qa? Në si. Halo. Rimëruar, që po kësen? Aha. A disa për më nëmin dur, t'i deshë, ke nuk arti. A mu e në përbërin. El me din, ja bu në smojlin, shtu. Po. Për i përbërit së kamerat. A, u kryi me nësa. U kryi moj? Ja. Së t'i. Nëse përna që i sënë nëjësan, ma mje përri. Kush ka me dollë nesër, kush, kush, kush... Kush ka me dollë nesër, kush, kush... Këtë nga mi palu të eshe. Aaaa... Qëka keni mërë? Kamerin këj? Kja, ju thash ollo. O, bapë, mësë bërde hajgore me njerës gjënoha. O, Allah, që shumë ka pitura. Këtë ka dollë, e? Këtë gjithë. Fret. Nalli, këtë. Me një kohë, më në nëjtë, e? Këtë e mëllë morë. O, ka dalë o magi! Shka i ardi! Pret! A dhe me shtu dur pak? Jo, jo, kësë gëzoj! O, o, sak! Nëse dani me shko të koha... O? Njoni për i qifteve, dhe më thonë tre qifte për njoni në qifte që është njoni përsa me shku me mush me durit dhe 5 gjerë durit, një gotoj edhe me bi. Që, hajde ardi, albjo, hajde, që, unë shkoj? Që, kria, kria! Që, bre? Haj! Haj, bur! Jo, jo, të qështë. Hajde një! Njoni për qiftit, e liran qiftit. Qështë e liran? Qështë e, hajde largë më për i kamire. O, zëp. Hajde për i kamire, largë më për i kamire. Haj. Pa i zgjë dur, kur nes. Mos i zgjë me dur. Jo, mos që... Po nak që pos më letë, e liru që po të të shkurë. Hajde në që e kërë shumë. Edhe me pi? Po, po, me pi. Qifti, a qështë. O, po, Salit, ku ka bënë una? Hajde. Shko merë një fëgjam në atëpore. Fëgjam, albjo shumë. Që e piti? Ujt. Na le ujt, që ishë, men? A, pi, ve, moj. E piti! O, që shështë një albjo, ti... Po, ma i po. Ke kështë onë i po. E piva! E piti! Na, e piva, ma e mitë lirë. Gjusën e piti. Uha, ti e krejt, ardhes. O, më... Ba, ardhes. Ka që kujna, ta të një dhëmë, se një majtë mu. Ule përsh, që ashtë? Po, moja, që ka shumë. A, pive. Opa, më shpak dali mama. Bret. O, alëzë. A, po më në shpak. Bret, maj! O, ku, ku. O, ku. A, u kryt. Tim të rrish mu sa dush, ashtu se unë se kam për lë. Hajt, a u kryte? E piva! U bu u kryte. Ha? A jenë atë pyrë, në? Po. Shka i kromë. A jenë atë pyrë. Grek, më në shëke dhe. E piva. A më në shti? Jo, jo, vazhdo më. A jenë i që? Nuk kena po, dhe nga. Më të... Ta vga kamera, ajde më të... A dhe t'i keshë, prashe. Nuk vrit e muna, po më të rrish sa dush. Hajt, hajt që kamera. Pa, e të nësh një tërë dhe të bëjnë ujnë. Me lidh? Ka dollë o magi. Hadit dhe? Pranoa si u ka derë. U drabi është. Qëre? Po së mujna. Hajtë se. Po s'ka në shansë. U lupu! U lupu gërbavu, gërbavu! Gërbavu, Ardit, gërbavu! Bob! Kollaj me vështë. E pitëm! U kolla. A bide. A bide. Kapi, kapi, kapi. Qasë, qasë. A bide. Ja i ka zgjit magi. Pasha zotën ju! A dhe një herë. Pasha një në, që shasë më shenë kamera? Shpirtë!
organizirë. E pinta? O, jam kollë. Kena po. Nuk dha kria, vëlloj, kur të të po, pas kena po. Që? E dek. A dhe story në moshë. Po, njërë jo doj. Po, asë në zërë. Bushe më në një. Po, asë në dhe kësha e kësë. Që e pop? Po s'mënët më në krija se e fa këta? Ma po shkrej që dhe trupet. O s'mënët! Nuk më rinë. Nuk më në se e fa këta. Po s'mënët krija më në se e fa këta. Të quaj dure në altë, krija në shu të pusht dhe i më në këtë. Po të dhe t'i ko? S'mënët? Quaj dure në cëllet. Po s'mënët të pop. Që? Që? Ku? Nuk ju s'mënët, nuk mundet mja në dyrt. Dyrt e mja jërë s'ka shanse, shanse. Sko, s'munet, mune me upë, që me bëhet, ashtë i sështë e vëllë kjo. Ngrija e kri qatë dur që e ki, quë pak ma pusë, ma pusë, quë, quë, të pusë, gërmë të pusë. Kësho? Të pusë quë, gërmë të pusë, e ta një lillë ma tjetër kërë të bëhem për pjerë. Që shtu? Pije, pije grek! Pije grek! Pije, pije, pije! Sa është të më nështë të unë? Hajde, jep i grek! Se dija? Jep i grek! Hajde, hajde. E piva. Merë tjetër në dur, moj. E piva. Jo, e ke s'munësh, bob. Pije, pije krejt, se kërë. Kërë në s'më të zonë. Hajde. Jep i grek, merë gotën tjetër në dur. Merë gotën tjetër në dur, ma njështë. Vidja derë të vete. E, ja se këm lokë, më stani. Se këm kopë kështu. E pije, ba. Në kry, ja su lokë më stani, hëtë. U kry, u kry, u kry. U, jena kolla. E këtë i pitu, po. Bravo! Jeeeeee! Ja se këm lokë mikrofonin, bo, më stani. Ku ka përshu, kaj? Qështu ka bo? Po në bëmë e dy tyrë tjetë, unë krytë për masë. Jem kohë? Banë me okullë me i gunin, shtë në me një kërëve. Skam që a i bëmë, jo, Elena, që shtë, mira puna. Shikëte. Me. Me. Për në tja se e lëbë. Për të këmë laku shpinë. Kumuna, i thëni. Në farë arbios. Kumuna, lupës. Jëmë kollë. A dhe në lakosh në për më talecu ty. Kështë në gjithë sajtë.